tashmë kanë kaluar disa ditë nga festimet e festave të fund vitit. Pas festave të fund vitit, ajo që i shqetëson shumë njerëzit janë kilet e marra. Por edhe rikuperimi i ushqyrjes së shëndetshme, pasi që për disa ditë me radhë ju kemi nënshtruar ushqyrjes së pakontrolluar. Ushqimet e rënda të krishtlindjes dhe të vitit të ri nuk përkthehen vetëm në pesh, por edhe në ndjesinë e rëndesës, barku të fryr, stomaku të irrituar, rritjes së kolesterolit dhe lodhjes së mëlçisë. Nutricionistët këshillojnë një dietë e cila do të bëjë të mundur edhe pastrimin e trupit nga toksinat e akumuluara. Ata thonë se çajrat apo integratorët nuk kanë efekt nëse nuk shoqërohen me një dietë me bazë frutash, perimesh dhe ushqimesh të thjeshta. Të gjitha këto të shoqëruara me aktivitet fizik. Mjafton një ditë apo dy për të rikthyer në formë. Pasi konsumimi i ushqimeve të rënda shkakton rritje të kolesterolit dhe trigliceridëve dhe në mënyrë të veçantë ja bën më të vështirë punën mëlçisë. Konsumimi i alkoolit e bën edhe më të vështirë tretjen e ushqimeve, pasi irriton mukozën e stomakut. Për rikthimin në formën e mëparshme duhet një periudhë dezintoksimi me shumë ujë dhe ushqime të thjeshta me bazë vaj në ullirit të pagatuar. Thelbësore është ulja në maksimum e yndyrnave, sheqerit dhe pijeve alkoolike, por edhe konsumimi i dritrave integrale dhe proteinave vegetale, të cilat gjenden të zarzavatet që duhet të zëvëndsojnë mishin dhe djathin. Perimet duhet të jenë të freskta, të zjera apo të gatuara me avull. Duhet shmangur përdorimin e vajit po ashtu. Vetëm në këtë ju mund të riktheheni sërish në gjendjen që ishit para festave. Mos u mundoni që ta largoni peshën e rëndezën e fituar për një ditë, por gradualisht duke u ushqyer shëndetshëm, do të ndjeheni prapë siç ishit më parë.